Prindrit e mi duhet të më mbrojnë e jo të më rahin. Dhuna nuk ka justifikim. Ishin vetëm disa prej thënieve që u përzgjodhën për të përmbyllur fushatën sensibilizuese kundër dhunës ndaj fëmijëve. Përmbyllja e fushatës u bë në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, derisa qëllim pati promovimin e ligjit për mbrojtjen e fëmijës. Habet Hajredini, drejtori zyrës për qeverisjen e mirë në zyrën e kryeministrit, tha se kjo fushat ka qëllim kryesor të rritet vedia në parandalimin e dhunës ndaj fëmijëve. Kemi fillu lansimin e fushatës për një javë, është tani në vazhdimsi. Jo në aktivitetet shumëta që kemi bënë në krejt teritorin e Republikës Kosovës. Hajredini tutje shtoi se edhe ligji obligon institucionet që të punojnë në parandalimin dhe luftimin e dhunës ndaj fëmijëve. Ajo që ka të bëjë për grupet e ndjeshme, grupet e rrezikueshme, duke përfshi dhe fëmijët me aftësi të kufizuar. Po them, ligji për mbrojtjen e fëmijëve që ka hyrë në fuqi obligon institucionet e Republikës Kosovës që të punojnë në mënyrë të vazhdueshme. Ndërkaq Nasir Lajçi, menaxher i zyrës së mbrojtjes së fëmijëve, tha se kjo fushatë përmbyllet në Prishtinë pasi u mbajt në 7 qendrat e Kosovës. Sipas tij, dhuna sidomos ndaj fëmijëve duhet që të ndalet një herë e përgjithmonë. Pas 7 qendrave që ka filluar me datën 24 tetor, sot me 10 e përmbyllim këtë fushatë për të vazhduar me fushatat e radhës dhe qëllimi i gjitha këtyre fushatave është sensibilizimi i shoqërisë lidhur me ekzistimin e ligjit për mbrojtjen e fëmijës dhe krijimin e mekanizmave që parashet ky ligjit. Gjatë kohës sa po mbahet kjo fushatë sensibilizuese, ka pasur ngritje të raportimeve të rasteve, qoftë edhe nga çmimeve apo bullizmet.